Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderojmë Allahun azza wa jall dhe lutem që lavdatat bekimet e tij të jenë mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen, mbi shokët dhe mbi të gjithë ata që ndjejnë nga tokë deri në ditën e gjykimit. Po vazhdojmë të nderuar me pjesën e tretë të këtij seminari, e cila gjithashtu i është kushtuar ngjashëm me atë që është kushtuar dhe pjesa e dytë. Do të thotë kemi të bëjmë me bazat mbi të cilat ndërtohet metodologjia e ehlusunetit në pastrimin e zemrës, në pastrimin e brendisë së njeriu, me kuptimin e pastrimit që kemi sikë në fillim. Andaj në pikën e parë përmendëm se ndërtohet në Kur'an dhe Sunet. Dhe përmendëm disa prej shtyllave mbi të cilat ndërtohet kjo bazë dhe reflektimet e kësaj baze në jetën e përditshme të një besimtari. Një bazë e rëndësishme gjithashtu që veçohet dhe dallohet me të metodologjia e ehlusunetit është ajo që quhet si kujdesi për natyrën e njeriut. Andaj ehlusuneti kur të prezantojnë metodologjinë e tyre në pastrimin e shpirtit e kanë parasysh edhe natyrën e njeriut. Prandaj, është e vërtetë se baza e pastrimit ndërtohet mbi Kur'an dhe Sunet. Mirë po, kërkesat e Kur'anit dhe Sunetit nuk mund të jenë jashtë natyrës njerëzore, nga se që të dyjat janë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu xhallahu ala është ai që ka zbrit Kur'anin dhe Allahu xhallahu ala është ai që ka krijuar njeriu. Prandaj, shumë metodologji që janë ndjekur dhe ndjeken sot në jetën e përditshme, ato zakonisht nuk janë përputhje me natyrën e njeriu. Dhe kur them nuk janë përputhje me natyrën e njeriu, kanë përshtim dy gjëra. Dy gjëra. E para, ose nuk janë në përputhje me natyrën e njeriu në kuptim të aftësive dhe mundësive të tij çfarë ai mund të bën, nga se e minimizojnë fuqinë e njeriu për përmirësim. Andaj, jo, këtë nuk mund ta bën. Jo, këtë mos e kërko për njerëzve, apo andaj kjo nuk është përputhje me natyrën e tij. Nga se natyra e tij është të bartë më tepër se sa që ne mund t'ja japim dhe ta ngarkojmë. Dhe gjithashtu në anë tjetër, nuk është përputhje me atë njeriu kur kërkohet prej tij të jek dorë diçka që është censura e tij. Prandaj, në pastrimin e shpirtit, domethënë metodologjia e ehlusunetit ndërtohet edhe mbi këtë bazë të rëndësishme, kujdesi për natyrën e tij dhe respektimi i aftësive individuale. Ne të gjithë si krijesat e Allahut azza wa jall e kemi një bazë të përgjithshme të natyrshmërisë. Apo, për shembull, të gjithë njerëzit e natyrshme është të kenë nevojë për bukë. Apo, të gjithë njerëzit është natyrshme të kenë nevojë për bukë. Dhe kjo është bazë që mbi të ndërtohet natyrshmëria të gjithë njerëzve. Por në aftësitë individuale pastaj njerëz dallojnë mes veti. Dikush mund të jetë më i aftë në këtë drejtim e dikush më i aftë në këtë drejtim. Prandaj, kjo është bazë e rëndësishme që mbi të ehlusuneti e ndërton metodologjinë e tij. Respekti dhe kujdesi për natyrën njerëzore dhe gjithashtu respekti për aftësitë individuale. Dhe në bazë të kësaj pastaj edhe udhëhiqet procesi i përmirësimit të zemrës. Andaj sikur që përmenda, zakonisht njerëzit që nuk u mungon në baza e parë, se kjo është e dirigjuar drejt nga baza e parë, din që njeriu ta thejnë në këtë drejtim, ose duke e llastuar për të mase, ose duke e ngarkuar për të mase. Prandaj kur flas për natyrën e njeriu, kam për qëllim do të thotë që njohja për këtë natyrshmëri të njeriu na mëson se çfarë duhet të çrënjoset dhe çfarë duhet të orientohet. Nga se jo të gjitha, për shembull ato që mund të llogariten si vese negative, kërkohet nga njeriu të çrënjos. Ka për tyre që kërkojnë të orientohen orientim të duhur vetëm, asgjë më tepër. Dhe çfarë duhet të çrënjosim, e çfarë duhet të mbulojmë, e çfarë duhet të orientojmë, të gjitha këto përbën një bazë të rëndësishme që duhet ta njohim, me cilën ndërtohet metodologjia e ehlusunetit në përmirësim të zemrës dhe në rregullim të asaj që folëm më herë dhe në pastrim. Ibn Qayyim rahimullah
kur flet për këtë çështje e ilustrojmë një shembull konkret, të cilin do ta përmendim edhe më vonë, por sa për ta pasur më qartë me këtë shembull këtë që e përmenda më herët. Thot Ibn Qayyim rahimullah, duke pas parasysh se epshi nuk ndahet nga njeriu për atë kohë sa është i gjallë. Njëri vdekur s'ka epsh. Njeriu i gjallë, sa të gjallë ka epsh. Dhe këtë epsh nuk e kufizojmë vetëm në epshin seksual, po në gjitha aspektet që njeriu do thotë ka dëshirë, e tërheq diçka jashtme. Dhe kjo është epsh. Prandaj dëshira për ushqim të mirë është epsh. Dëshira për pije të ftoftë është epsh, kur është vap, dëshira për këtë është epsh e kështu me radhë. Andaj ky epsh me të gjitha ngjyrimet e tij është pjesë përbërëse dhe qendrore e njeriu, nuk ndahet prej tij sot është i gjallë. Thot Ibn Qayyim rahimullah, kërkesa për të zhvesh njeriu nga ky epsh është do të thotë një kërkesë e pamundshme. Është kërkosh nga ai ta bën diçka që është e pamundshme. Dhe kjo bie ndesh me njëra me përmirësimin, andaj nuk është bazë e sunetit. Mirë, po çfarë është e mundshme? Thot Ibn Qayyim, lakin al-maqdur, ajo që është e mundshme dhe e kërkuar është që ta largon epshin e tij nga ajo që e shkatron në atë që e shpëton. E kjo është një shembull konkret për atë që e cika, pse fjala e tij është më e gjatë, por dua të them se do të thotë marrja parasysh e kësaj çështje është bazë e rëndësishme. E përmenda tek baza e parë Kurani dhe Suneti. Thash, kjo nuk mund të mbetet vetëm kështu e hapur, por i ka reflektime të veta. Mirë, kur themi se ne jemi të kujdesshëm për natyrën e njeriu, a ka dikush që thotë nuk duhet me pas parasysh natyrën e njeriu, duhet me shkatërru? Të gjithë thonë kështu. E po mirë, tash duhet me vendos një provim deklaratës tonë për të dëshmuar saktësinë dhe vërtetësinë e kësaj deklarate. Çka nënkupton realisht, kur ne realisht jemi të kujdesshëm për natyrën njerëzore. Dhe kur ne realisht respektojmë aftësitë individuale të çdo kujt. Dhe çka nënkupton respektimi i aftësive. Fillimisht, pika e parë e cila përbën këtë bazë të rëndësishme është gradualiteti në përmirësim. Dhe kur flas për gradualitet, i kam përsim gjithashtu dy qëra. Sikur se çdo e përmend një i ka 2, 3, bëbon degëzime të vazhdueshme, apo? Andaj kur themi se tek baza e dytë që nënkupton respektimin e natyrës njerëzore. Reflektimi i parë i kësaj baze është gradualiteti. Kur ta përmendim gradualitetin, kemi përshtim dy gjëra. Gradualitetin i cili është në kundërshtim me marrjen e tërësishme. Apo, do të thotë i ki 10 kafshata, gradualiteti çka është? Mos më i fut 10 në gojë për një herë, po një nga një. Apo? Andaj i ki 10 kërkesa, duhet një nga një. Kjo është kuptimi i parë i gradualitetit. Dhe gjithashtu, hapësira kohore dhe madhësia e çdo kafshate tjetë e përcaktuar me shariat, jo me epshin ton. Kjo është gradualiteti. Për shembull, mund të kesh 10 kafshata, apo dhe mund të hash një tash, tjetrën ta lësh nesër. Është e jotja. S'prish punë. Nga se ti përcakton hapësirën kohore mes çdo kafshate. Gradualiteti që ne po kërkojmë do të thotë duhet të ketë hapësirë kohore, por nuk është gradualitet. Mes çdo vepre që e instalojmë apo para kësaj, mes çdo vesi që do na më largu, ka hapësirë kohore. Mi po këtë hapësirë kohore mes këtyre kërkesave dhe gjithashtu ndarja e njërës nga këto pjesë në pjesë saktuara, gjithashtu duhet të jetë përcaktuar me bazën e parë, me shariatën. Çka nënkupton? Kjo edhe një shembull më konkret. Po e marrëm ato 10 kafshata, po, që i përmendëm. Gradualitetin normal nënkupton që mos t'i fusësh 10 për njerë, po një nga një. Apo, mes kafshatës e parë dhe kafshatës e dytë,
domosdoshmërisht është një periudhë kohore, qoftë një sekond, është një periudhë kohore. Apo këtë periudhë kohore nuk duhet ne ta përcaktojmë, por duhet t'ia lëmë shariatit ta përcaktojë. Kjo është e para, dhe e dyta, një kafshat vet a bën me ndon dysh, a bën me ndon tresh, apo nuk bën me ndon fare, edhe këtu duhet pyetë shariati apo. Ka se ka gjëra që duhet miren me një herë. Ka gjëra që duhet të kalojnë për procesin e gradualitetit, edhe pse janë si njësi e kësaj tërësie. Dhe mos respektimi i këtij gradualiteti sjell pasojë të mëdha ndëruar. Çfarë pasojë sjell? Pasojë që kanë bëjnë me të dy degëzimet negative. E para, në qoftë se nuk e respektojmë hapësirën kohore që e ka përcaktuar shariati për përmirësim, tash aty s'ka në Kur'an 2 vjet këto largoje, 50 km, mos e kuptoni kështu, apo po shariati na jep shenja të qarta se pranohet gradualitet. Pastaj ti duke, kjo është çështja e lënë dietarëve, po ne duhet ta kuptojmë si rregull. E pastaj detajet e kësaj duhet seminar tjetër, por dua të them se pranohet një gradualitet. Nëse nuk respektohet kjo, njeriu thehet atë. Njeriu thehet. Prandaj sikurse një njeri në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është anku për një smundje. Dhe i kanë thënë, domethënë ta pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se nuk ka mund mi gjithë çare. Është bërë sikurse thuhet nga dobësimi i madh është bërë sikurse një pul e lagur në shi. Kur ka shku i dërguari sallallahu alaihi wasallam me e pyet, se ka pyet çka ki hongër, çka ki pi, këtë se ka pyet pejgamberi. Ka thonë hel da'ut bi shay. Mos vall ke bën do lutë gabimisht. Apo diçka e lut gabimisht i e gut diçka. Apo se kjo gjendje kështu të është dash më vonë dikur njëri me pasi për këtë jo tash apo. Ka thonë kum thon Allahu azza xal o Zot a dënim që ma jap në ahiret, jap më në dunja te kry këto. Ka thonë pejgamberi la tu tiqun, nuk mundeni ju kështu me vao. Apo nuk mundesh ti këtë me pritu kështu. Pse? Nga sa ajo është diçka tjetër atje, kjo është diçka tjetër këtu apo. Para kur dikush privet të lutë Allahun xhallahu ala, le thot o Zot na jap mirën këtë botë, dhe na jap mirën botën tjetër, na ruaj nga zor me xhenim. Pse po lyp dënimin? Gjithashtu kur dikush nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë ngarkuar veten për te asaj që duhet, ka internu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta zbut këtë ngarkesë që ai ka ngarkuar vetëm me ta. Sikurse është rasti i Abdullah ibn Amr ibn Asit, i cili ka agjëru vazhdimisht, ka lexuar Kur'an vazhdimisht e kështu me radhë, atë dërguari sallallahu alaihi ka jap një gradualitet në këtë lexim që mos të jetë marrje e tërësishme e që të rezulton pastaj me braktisje të tërësishme. Dhe gjithashtu mos respektimi i gradualitetit bën që në kuptimin e kufizimeve kohore, që të ketë njerëz në islam të cilët falen që 20 vjet, apo edhe ende domethënë kanë problem me gjëra banale, që është dash më ti më largu këto gjëra këto. Edhe këtu ka një reflektim negativ të këtij bazamenti, të këtij parimi me rëndësi, respektimi i natyrës njerëzore, e që e para është tek gradualiteti. Aja që kthejmë tek selefi, e shohim se ata për një vepër kanë punu kohë të gjatë në mënyrë sistematike për ta instaluar vetë ty në aftë. Pa ti kanë dëgju se Sufjan al-Thauri rahimullah ka thënë kanë punuar 20 vite për të kënaqur me namazin e natës aftë. Çka nuk kupton kjo? Jo për ta fal namazin e natës aftë. Por që të bëhet gjendje normale. Sikurse kanë thonë për ta, të tillëve nefsi ju ka ndihmu mu qua. Para mëna aq e ka eduku nefsën e tij, saqë nefsi i cili në esencë është ai që të pengon nga edukimi i mirëfillt në mënyrë sistematike, graduale, të vazhdueshme, me goditje të vazhdueshme,
është shndruar në një partner ortak që të ndihmon për të arritur tek Allahu xhallahu ala. Teatri ka punu kaq vite, teatri ka punu kaq vite kështu më radh. Prandaj gradualiteti nënkupton një strategji të detajzuar të besimtarit, të afatizuar me kohë, e cila përmban në vetën e saj inkurajime dhe kërcënime. E kuptove? Gradualiteti do të thotë është një projekt, program i sistemuar drejt dhe bukur, që besimtari adhurimet e caktuara t'i bën pjesë të jetës së tij. Por tu janë të shoqëruara me inkurajime dhe me kërcënime. Andaj gradualiteti nënkupton që ne për shembull vazhdimisht ta stimulojmë nefsin ton dhe ta joshim për përmirësimin e caktuar. Në anën tjetër, të përcaktojmë lloje të dënimeve të caktuara për veten ton, se në qoftë se nuk respektohen afatet kohore, gjobitet nefsi atë. Kjo është pjesë e gradualitetit. Për shembull, për stimulim mjafton domethënë që Allahu xhallahu ala ka përmend pejgamberit sa nga veprat e mira që neve na duhen atë. Nëse ka ndodhur për shembull nga selefi, të cilët në qoftë se nuk është respektuar afati kohor, unë do të po filloj që prej kësaj kohe 6 muaj ditë apo mos më lën asnjë ditë nga një gjys Kur'an. Kjo është afat kohor i edukimit tim. 6 muaj ditë nuk e braktisë një gjys të Kur'anit apo. Dhe ndodh me e braktisë. I ndodh njërë të përë. Atëherë a kanë thonë, hajri inshallah vazhdoj nesër? Jo, aftër. E kanë shëndru këtë me i herë, kanë marë për i ka kanë marë. Kanë marë me njëre për i gjumit, aftër. Është dash me flajt 10, sonë të flajt 11, po pakor, e s'ka gale, një orë lexohet gjuzi, aftër. Ose ka pas për shembull që takuat me dikën, të kryen punë me diçka, me rëndësi është që kanë pas gjoba të gatshme për vetën e tyre, në qoftë se nefsi nuk i është përshtat afateve kohore apo. Ai që kështu vepron me vetën e tij, gradualiteti i bën dobi apo. Ose sikur sa teatri piselefet që ka bërë për ta penguar vetën nga përgojimi. Dhe ka thënë nuk duhet me përgoju. Po e di që nuk duhet, po në qoftë se përgojoj, çka bëhet? A themi hajri inshallah? Jo, po ka thënë do të agjeroj një ditë atë. Dikur nga përgojimet e ai përgojime ka konsideruar diçka që për neve është sevap, shumë thjesht, apo andaj për një përgojim ka agjeruar një ditë. Dhe sa është për shtat agjerimin, pi pëlqen neve agjerimi, s'pi pengon s'pish punë. Sa dush agjerojmë, ka diçka tjetër tash. Ka se gjoba du të me qenë gjithmonë të kundërt në nefsit. Kur përshtatet me nefsin, atër bësh problem, nuk ka gjobë mo. Atëherë, ka thonë, ku është nefsi dikon që nuk përshtatet kurrë, apëtën. Të çështja dhënjes, dunjas, apëtën. Thotë sarë të përgojësh, do të thotë, për shembull si më thonë dikujt, i jap 100 euro, apëtën. Apo? Thotë, nga dashuria për të mbetë ditë në gjep, shkoj gibeti, apëtën. Ama duhet me gjobit. Ebu Muslim el-Khawalani, rahimullah, ka pas gjoba të rënda për vetën e tij, apëtën. është falë natën, dhe është lodhë, e është ullë në të kuptim e pushu, dhe e ka kap shkopin, apo, dhe i ka godit në kuptim qërtus këmë të i duke thënë se vallaj nuk ka kafshë në botë që meriton të goditin më tepër se jo, apo, në të kuptim se, pse po lodhësh? E normal e më lodhë, apo, po kër e bën njërë me vetën e ti, kjo është një mënyrë edukative, apo për t'ja dëshmuar nefsi se është për një me apëtën. Andaj, nefsi me këto gjoba kupton se procesi i përmirësimit tonë, që ne po e dëshirojmë, mrena një afatet të saktuar kohor, është shumë për një me, nuk është loja, apëtën. Unë kam një bindje se nefsi jonë ende nuk ka marrë sinjale serioze nga ana jonë, se na një me dhe me konë më të mirë. Por kam frikën dhe përshtypjen se nefsi jonë sillet me neve, si kurse fëmiu, apo, i cili është mësuar me të ndëgju ka bërtet, po të kur gjë zban apëtën. Ajë se që të baba gjithë e ngritë zonë se kur gjë zban, mos i gale apëtën. Apo edhe përsi të fajnë apëtën.
Andaj nefsi do të alma se ki gocë të njëun e ty, t'ja pas flan, se lën të gjumin për mua, sa problem apo. Apo andaj rebelohet. Do të më tregu se për një më kam, që se nefsi nuk pranon mos më flajt. Nefsi pranon mos më hungur apo. Se këto ka bazë. Zemrës nuk i duhet gjumi. I duhet nefsit. Apo i duhet nefsit. I duhet epshit. Me ushqy këtë aspekt më rëndësi apo. Kur e vren se ti po merr nga komoditeti i nefsit për t'ia dëshmuar seriozitetin e respektimit të planit, aja dal nga dal thot, ka dal se nuk kena hesap me e prish gjuhën për këtë. A e bëjmë kështu, unë të nimoj ty këtu, ti mu nimoj ma t'jap, thot. Kështë që bëhet bashkëpunim, thot. Apo, ti janë dimon asoj në gjumë, aja të nimon ty në kuran. S'prish punë, bëjna marrëveshje kështu, thot. Andaj, kjo është kuptimi i drejt i gradualitetit, thot. Duhet shumë e komuniku me vetën tënde. Sikur se selefi kanë komuniku kështu me vetën tyne. E ka kap, e dini atë rastën njërë të Muhammed ibn Munkadir, rahimahullah, i cili e ka kap një kafshat bukë dhe i ka thonë, o nefsi jam, a shë këtë kafshat bukë? Është e fort e di, nuk është nga buka kvalitet e di që mezi e për ty vallaj, ta besaj, po s'ka tjetër vallaj, kjo është, apëtën, tjetër nuk ka. Panon njëri po full me bukën, apo kjo është, tjetër nuk ka. Panon kur kjo, për shembull, për kafshat bukës të nefës shtu, apëtën, kur të nefës, a falim natën, qërë s'falim, a lojmë këtë haram, që se lojmë se kjo, tani, në analën dhe halalën, se njeti këta, apo, kështu nefësi komunikon apëtën. Dëshmëja nefës se je burë, dëshmëja nefës se ti pytesh, jo aj, ti aj që e ki frenin dorë apëtën. Në kjo është me këtë gradualitet apëtën. Po, e respektojmë, nuk mund për njerë me a gjujt vetit apëtën. Krezu se fjene theorin që shru falë, sonte, s'ki qare, se kështu e mytë, apo, s'kan kështu. Sikur se për shembull e ki një mek i cili ka fëmijën në klasën e 8 dhe ka marrë pjesë ku e di çfarë gara për lloj caktuar të matematikës, apo? Edhe kur janë shpi fëmijë yt në qerdhe. Tu çura ai çu ka arrit? Çulu këtu mësoj këtë. Ai se bën dot valla. Sa ai për me arrit klasë 8 gradualisht është ngrit apo klasë për klasë. Po ti respektoj gradualitetin e Sufjanit Theurit arrin atij apo? Respektoj gradualitetin e këtij shkon atij apo? Edhe përcakto gjoba për mos respektim të afateve kohore, do t'jesh në përputhje me këtë bazë të rëndësishme të ehli sunetit. Andaj gradualiteti është pjesë e rëndësishme me këtë kuptim, tash me këto dy kahje të kuptimit të drejtë. Gradualitet do të thotë në marrjet një nga një, dhe gjithashtu në respektimin e afateve kohore, që është një kohë e tolerueshme fetarisht për të përmirësuar. Reflektimi i dytë, se për gradualitin ka nështë me siguri edhe shumë atje për me fol, por dua që të flasë për pikën e dytë të kësaj baze. Baza cila është respektimi i natyrës njerëzore. Apo, rëndësimi i parë është gradualiteti, njëri nuk e dën me të shpejt. Andaj na respektojmë këtë natyrë njerëzore, duke ia dhënë cop, por edhe jo që është dën epshi, po që është dën natyra njerëzore. Apo nuk po thojmë respektimi i epshit njerëzor. S'po thojmë kështu apo, po thojmë respektimi i natyrës njerëzore. Kjo dallon. Respektimi i natyrës dhe respektimi i epshit dallon rëndësisht. E dyta është që të mësohemi të mbulojmë e mos të gropojmë. Rregull është kjo. Çka nuk kupton kjo? Nefsi është një grumbull bërllogjesh apo. Apo, dhe kur vjen të bërlogu, nuk duhet për shembull bërlogun shumë me lëviz, apo, se sa ma te për lëviz, fillon të del erë dhe me e keq, apo. Ti dush me esë për të Allahu xhalla xhelaluhu, me kry punë, apo. Tash, nuk duhet njeri për çdo vezvese të shejtanit më kthy anash, apo. Kjo rregull. Për shembull, ti deri më tani nuk e pas problem, për shembull, me kibrin, s'ki problem. Që s'ki vrej që ki problem. Kur tham s'ki problem se ke vrejt, i referohem aso që kanë marrë ma herët, me shariat, me Kur'an, me sunet, me kështë, se ke vrejt.
edhe je duke ecë në planin tënd në mënyrë të rregullt, ki problem me këtë caktuar, ki duhet me instalu këtë vepër caktuar. Dhe ki fillu me vazhdu me tutje me projektin dhe me plan e përcaktuar paraprakisht. Ke pa dikush që ka problem me kibrin apo? Çfarë bëu tash? Hajt tash mos e donë kam. Tash prishe agjendën tënde të përmirësimit apo duke shikuar se mos o dikon lyp e shika, që ti veti prova, që ti vetën sprovë me prova ki kibër. Kjo është e panevojshme. Kjo është e panevojshme. Pastaj vesh tek qia që në trupin e njerit, ose që në shpirtin e njerit, nuk kërkohet ato tërësisht me hjek. Do të thotë, nuk vazhdon me tutje deri sot bindën se s'ka met. E rëndësishme është, ka thoni Ibn Taymi rahimullah, me imbulu. Me ja vendos kapakun për mi, që mos me ilon me dal jashtë me pas ndikim tek zemra jona aftën. Nga se të mbetet në nefs kibër, i cili nuk ndikon zemër, por zemra e ka pushtetin s'bën dëm kjo punë aftën. Mos u mundo me e zbar nefsin e me mbet zemra e zezë. E, kuptove? Prandaj ka gjë që mbylli, vendosja kapakun për mi. Mos e le me pas ndikim. Mos e le me pas, do të thotë, qasje tek zemra për t'ja marrë pushtetin, sa atër bëhet rrezik do të më intervenua ato. Por që nuk ka ndikim. Nuk vret se ka reflektim t'jashtëm, nuk po të pengon. Leja Allah, leja se nuk mundesh me të epë Allahu imën e Nuhit alisam 950, nuk mundesh me e zhvesh nefsin për gjitha dukurive negative që i kaptën. Pa mundshme është. Qase Allahu xhallahu ala ka krijuar të tillë. Mirë po për shembull, a mundesh një njeri i cili është arrogant, i lig, por me fuqinë e pushtetit, a mundesh me e bo shërptor të denjë tonin? Po mundesh me e bo apëtën. Mundesh me e bo. Për farasuje, nëse me fuqinë e pushtetit, apën. Ato pak me elon rat, a e pet kriminal bëhet. A kuptan? Mirë, po përdesë a ki ti ndor, a i ngan. Kështu e nefsi, imponaja pushtetin e zemrës që me të dëgju. Ato që kam betën te nuk ki konkret me i zhvesh, nga se ka punë tira që të më bëhet. A nga njerëz nalën, për shembull, po më duket kja jetë me kohë të tëra, nësa kam betë vonë shumë aspekte. Kam betë shumë vonë shumë aspekte. Prandaj thash Ibn Taymi rahimullah, porosit dhe shumë të tjerë, të cilë do më thonë, në flasim për këtë rregull të artë të rëndësishëm, se si duhet më usilla. Ka njerë të cilët, për shembull, sikur se njët ka hy Hasan al-Basriu në xhami, dhe i ka panë se një duke bisedu. Qëfar ka bisedu ato? Sikur se, për shembull, dikush pej muslimanëve, apën, e ka perfekcionu artin e ankesës, apëtën. Subhanallah, qëfar gjendje kënë artë, më zvet halë jonë, qështë t'ja bojmë, i shkën koha e gjatë në ankesa. Apo? Për gjendjen e nefsi që e ka. Për e që sa i bëntimi, thotë, vendosemi këtë, apo dhe esë për para. S'ki kohë ti mu anku, Allah. Pse po ankuash? Pse po vajtan? Pse po qanë? Në të kuptim, s'po them të qajtës pozitive, pa asaj që nuk përlan punë, nuk ka pozitivitet. Kërkohet nga çdo musliman që të ketë këtë mjeshtri, se kjo është baza e njohës. Na e njohim njërin. Allahu ka thonë, khuliqal insanu ajula. Njeriu është i krijuar i ngutshëm. Apo a mundem na me e zhvesh nga kjo tërësisht? Po nuk mundesh vëlla. Nuk mundesh. Por a mundem ta frenojmë me shariat? Po mundem. Kjo është e kërkuar apo. Allahu xhallahu ala thot, "Wa khuliqal insanu da'ifa." I dopt është njeriu. Edhe një lloj dobësie është e pranuar, mos mundot tërësisht me e zhvesh, nuk mundesh. Allah e ka krijuar të tillë. Prandaj, edhe disa nga sërive kur kanë folë për dunjan apëtën, në kuptim të dashurisë, kanë disa kanë thonë, unë jam duke punu me e zhvesh dashurim për këtë botë, tërësisht nga vetja. I është përgjithë nga djetarë e sefti ka thënë, ti e duke punu në atë që nuk mund të arrish kur. Mirë, po aja që është e kërkuar për teje, nuk është me e zhvesh dashurim për këtë dunjan, nga njëri e dënë, nga natëshmëria e dënë këtë botë, se për kësa është i krijuar. Por mos leja që ajo të ketë ndikim në urdhat e Allahut, e ndalesat e Allahut, e në kryen e obligime që ki ndaj Zotit. Këtu mos le me reflektu. Pa dyshë, çdo njerin këtë
Ka mundësi më thonë që në këtë botë çka ka, nuk më pëlqen ky pejzazh, nuk më pëlqen. Është normale vëlla. Ose nuk më pëlqen kjo tesh, nuk më pëlqen kjo, pëlqen. Nuk kërkojmë të dalim në një idealizëm të pa realizuar kurrë. Pranoj vetëm çushia vëlla, çukieti. Bëhu ai që je. Mos u shtet diçka që nuk je dhe nuk mund të konkur. Apo nga mbrana e don, unë nuk e du këtë, alhamdulillah më shik. Allah nuk e du Allah. Apo po ti thuj nuk e lej me ndiku në raport me Zotin. Po, qase nuk mund të nuk e du. Nuk e du, nuk mund të nuk e du. Me tar për shembull çka ky telefon. Hedije pi Muhamedit sa më e merr. Pse tash e merr? Nëse vjen nga rruga halal e merr ata. Po nuk duhet me lakmu, nuk duhet me luftu për këtë, nuk duhet me hub kohë e para, e mund e kështu me radhë për diçka që s'ke nevojë. Kjo është problematika ata. Pandyshe nuk mund të thonë që unë se du këtë ose se duat. Ose më thonë njëri për shembull, unë nuk e urrej një punë caktuar që me natyrshmëri njëri e urren atë punë ata. Po nuk lejoj që domethënë me pas ndikim të kunaptën. Për shembull, një shembull tjetër. Dallon njeriu me pas armik edhe dallon njeriu me u armicu me tjerë. A kupton dallimin ti këtu? Nëse çdo kush, madje kanë thonë të parët tanë, nuk ka hajër në atë njeri që s'ka armiq. Ti kur s'ki armiq, ti kush jeti, cili jeti? Ti je shumë gjyrshi. S'mundesh mëse pas armiq. Ama a mundesh mos me u armicu me ta mundesh ti? Po këtë mundesh. E kërkuar nuk është që për shembull si të ke armik dikun që unë s'pas në arrit me urtësi dikush me mdasht. Është dash me dash se Muhamedi sa më kanë dasht ai kuni. Ka dalë Allah. Se Muhamedi sa më ka pas që kanë urrëti e kanë dasht. Apo ka pas diçka që ka urrit Muhamedi sa po ka pas. Po ty ka më të urrit njerëz. Andaj pranoj këtë si normale vëlla. Mos mundon këtë me shkul nga jeta nga është e pamundshme. Por tento që mos ti përshtatësh këtij vesi. Pra ti mund të kesh armiq, por ti mos armica s'ken. Kjo është e kërkuar. Ti mos armica s'ken. Ti mund të kesh të ti që do me të bëj dëm. Nuk mund ti këta minal, por ti mos planifiko atyre që bësh dëm. Kjo është e kërkuar. Pra kjo është për qëllim që të mbulojmë. Apo jo të tentojmë ta çrënjosim tërësisht. Ka është normal njeriu për shembull atë që i bën dëm mos më e dashur. Kjo është normale vëlla. Po për shembull nëse nuk e don, mos të ketë reflektim në kryen obligimeve të shariatit që ki përballë ti. Kjo është. Nuk është më dash këtë, unë këtë musliman e du edhe pse s'u bën mirë apo. Kjo është nuk është normale kjo vëlla. Nuk është normale. Njëri e don ato që i bën mirë, edhe nuk e don ato që nuk i bën mirë, kjo është normal. Mirë, po kjo nuk duhet me ndiku në atë që Allah na ka obliguar që me të barabartë në obligimin ndaj njëri tjetrit apo. Andaj besoj që kjo është shumë e qartë se nuk kërkohet me dal nga natyrshmëria e njeriu, nuk kërkohet me ushtir, nuk kërkohet apo fallca, nuk kërkon aktrime, po kërkohet ballavaçim me natyrshmërinë tonë, ta pranojmë. Dhe atë që nuk është me ndikim në jetën tonë, nuk ka ndikim në zemrën tonë, nuk ka ndikim në raport me Allahun xhallahu ala, e lëm të mbyllëm, nuk mirëm fare me ta. Nuk mirëm i fare me ta. Dhe e treta që ka të bëjë me këtë pikë, me këtë bazë është, sikur që e përmend në fillim, kujdesja për aftësitë individuale të njerëzve. Dhe ndërruar adhurimet që Allah na ka obliguar me to janë dy kategori. Ato që përbën kategorinë e parë të obligueshmërisë dhe të dy kategoria e dytë që përbën kategorinë e veprave vullnetare. Ne të gjithë muslimanët jemi të përbashkët në bazën e parë, apo në atë që është obligative. Patët i aftësi, s'patët i aftësi, du të mi falë 5 vakte. Këtu nuk është me aftësi individuale as me tjera. Gjithë e kemi obligim mi falë 5 vakte. Mirë pa, në katën e dytë të kategorive, dikush më të theksuar e ka namazin, tjetri e ka më të theksuar agjërimin, tjetri e ka më të theksuar për shembull sadakan, tjetri e ka më të theksuar dhe bën dobi më shumë me dije. Nuk duhet të insistojmë që të gjithë njerëzit t'i futim për një kanali. Po të gjithë duhet kemi nga një sasi të caktuar për kësaj. Apo të gjithë. Mirë po,
ngjyrimi jon pastaj që të mirët në bazën e adhurimit, duhet të respektohet aftësia individuale apo. Nuk shkohet me dhunë. Me dhunë s'kan kjo punë. Dikush ka një që është mirë më bualim, edhe me zor, nuk ja rrok, duhet më bualim, po s'kan Allah. Largo, të si e për dije. Çfarë s'ka të puna aftë? Mshiroj edhe vetë në neve na mshira. Ose tjetri me këtë, ose tjetri me atë kështu me radhë. Një njeri i ka thonë Imam Malikut rahimullah, i ka thonë, po e vrej që ti s'po falesh natën sa duhet aftë. Normalisht ai Imam Maliku është fal natën, se kjo s'bën më kuptu tash apo shë? Edhe Imam Maliku s'u fal natën. Jo, Imam Maliku është fal natën, po s'është fal si ky njeri që është fal në 5 orë natën. Imam Maliku s'ka më fal 5 orë, sa në sabah ka pas ders. Andaj duhet mi kushtu hadith, mi kushtu, apo? Andaj si i është përgjigj Imam Maliku, ka thonë, unë në atë që je ti, nuk po e shoh se e ma mirë se në atë që jam unë. Innama hiya erzak, këtu janë furnizime që Allahu xhallahu ala i shpërndan mes në robëve ti. Andaj nëse Allahu ta ka qel derë në adhurimit natën, gëzohu me këtë derë dhe futun të vazhdimisht. Nga se dhe mua Allahu ma ka qeli derë tjetër, jam të punu në drejtë e muna aftër. Nga se të gjithë imi të njëjtë Allah, kemi kapacitet njëjtë aftër. Prandaj edhe kjo është një pikë e rëndësishme e kësaj baze. Andaj sa mirë është njëri me e ditë hallin e vet. Dhe në atë që e din se e ka një aspekt theksuar, atë me e pasuru shumë. Sikur se sot për shembull që kur formohen analiza caktuar, kështu më radh, përcaktojmë pikat e dobta dhe pikat e forta. Tash kur kush nuk thotë që pikat e forta dobësoj e pikat e dobta forcoj. Jo Allah, pikat e forta forcoj e pikave dobta nëse mund të forcoj mirë, se rrugë peshërrit tyne. Normale kjo punë. A dikush e ka theksuar me këtë, dikush e ka theksuar me atë, dikush e ka këtë kështu më radh. Pra nuk duhet ne që për shemb nganjëre çfarë ndodh mes në vëllezërve tonë apo. Se ka pas theksuar me namazin duha, kur? Se ka pas, e ka pas. Edhe përderisa ai s'ka qenë theksuar namaz duha, kur s'ka fol për këtë punë. Ka hesht. Tash ka filluar me fal namazin duha, apo? Dhe këtë muhabeti i tij është Allahu mustan, kur s'fal namaz duha, këtë e kanë lënë apo? Po ti pse i ke gjetë veti vakt e mundësi mos e imponon Allah tjerëve? Ose spaku, jepi vetit afat për shembull. Unë mendoj se nëse ne kena pas probleme në adhurim, për nafileve. Kështu me Kur'an, s'na kon mirë. Kemi filluar prej tash nga një gjë me lezu, apo? Jepi veti afat 2 vjet më sot për këtë çështje. Në qoftë se arrin të jesh stabil në këtë adhurim për 2 vite, fillon mas 2 viteve dal nga dalë të thua tjerëve, kështu me qenë mirë më përmirësuan këtë drejtim Allahu na falë kështu më radh. A më 2 ditë ka lexuar Kur'an mirë, një javë ditë ne i shurdhon vesh dhe na nxjerr syt se nuk kena mbinë këtë drejtim Allahu na falë, të kanë lshu si është selefi kështu më radh. Po ndalë vëllai pse ti tu ka prasë tash tu më përmirësu, dikush me siguri dikun tjetër. Andaj të respektojmë aftësitë individuale, të cilat Allahu xhallahu ala na ka krijuar të dallueshëm të opta. Dikujt i bën përshtypje subhanallahu, kënaqet me orë të tëra me lexu, edhe nuk lodhet. Dikush e ka sfidë gjysmëfaqe me lexu libër. Apo, o di kapi vllazëve do të hoj. Wallahi kisha ngull 10 ligjërata me lexu hecmoj. Sa i ka qef me vesh, për zgaqme dikush t'ia fut në veshën e tij aftën. Mirë, po me lexu e ka problem aftën. Në rregull, alhamdulillah. Zhvilloje kët. Mi po nganjëre dikush jet mrapa, nuk e zhvillon as atë aftësi që e ka, e as nuk e përmirëson atë dobësi që e ka. Jeta s'kon fare aftën. Andaj respekto kjo është natyrë, Allah na ka kjo rrezik. Allah që i ka dhënë rrezikun aftën. Dikun e ka bot pasën dije, dikun e ka bot pasën falje, dikun e ka bot pasën në pasuni, dikun e ka bot pasën në komunikim me tjerë. Dikush subhanallahu ka njerëz të cilët për shembull kur se ka pa dikën, shoqërohet me te subhanallahu i buzëqesh, e disponon, po thoj se ka mik. Hani, punë ti këndër tim. Po mos më impono edhe mua me kish si ti, se nuk di ashtu Allah. Nuk di unë ashtu me aktru. Është një nivel i kërkuar i komunikimit me disponim, çaq, ama por tek kësaj mos më impono. Se nuk di mos sillna ashtu, nuk më konën e komunikativ si ti që. Elhamdullah që ti të kem, vazhdon këtë drejtim. Andaj kjo është që të respektohet. Apo Allahu xhallahu ala çdo kombinim e ka bëu të aftë me ndërim. Allahu xhallahu ala nuk ka njeri që ka zhvesh nga çdo begati. Kur të s'ka njeri? Ja. Secili prej është i pasur ndërtim caktuar. Shikoje këtë çështje. Njëherë vetën të natyrën ku je më i theksuar? Dhe aty fuqizohu, dhe aty ngjyraso, dhe aty gara.
Sikur që e kam përmend në raste të tjera. Sot për shembull e keni pa në çështjet e niveleve akademike, magjistraturë, doktoraturë këtu më radh, ka profile nga më të ndryshmet. Madje mbrani profili ka bë profilizim apo. Një degë caktuar për shembull ki, mbrani asoj me 10 degë tjera apo. A mund kemi një për shembull një profesor doktor në masnot apo. A kemi unë për këtë projekt? Po. Pa ka mundësi me kon kështu? Ka mundësi. Profesor doktor në lexim të Kuranit apo. Mashallah. Këta kem profilizon këtë çështje. Gjeja vetë të atë që t'josh, bën përshtypje dhe shka dhe në nivelin më të lartë akademik të kësaj. Profesor doktor në sadaka. Allah subhanak të njerëz ka një kurs për si profile apo. Normal. Andaj sikur që ai është profilizuar dhe është aftësuar në këtë drejtim, pse na nuk ngjallim këto profile, nuk na duhen? I duhet shoqërisë islame, për shembull na ndëgjojmë kështu, edhe kjo është e vërtetë kjo. Mi po është e cunguar. Na si musliman duhet kemi mjek, na si musliman duhet kemi inxhinier, duhet kemi njerëz shkollum, ani në rregull, kur s'pat. A nuk duhet e na si musliman të kemi nivele akademike, profesora, doktora apo të adhurimit? Pse na duhet një mjek? Pse na duhet një mjek? Po na duhet një mjek, pse nesër atje ki muslimane me bismillah thot shumë mirë apo. Do na kryjm punën si musliman apo. Pse na duhet një inxhinier për këtë na duhet? E po mirë, a nuk na duhet edhe një tjetër që kur i qen durr tek Allahu xhallahu ala, na niman me do punë që na suni kryjm? Kështu ka pas selefi apo. Kështu ka pas selefi. Në një nga betejat, për shembull, është pyet komandanti i udhëzimit ka pyet: "Ejne Muhammed ibn al-Wasi?" Ku është Muhammed ibn al-Wasi? Ku është ky? Ka pyet komandanti i udhëzimit: "Ku është? Se na duhet." Çfarë ka thonë? Ka thonë është më një qash e ka ngrit gishtin nga qielli dhe bën do. Shiko, e ka ngrit gishtin nga qielli dhe bën do. Ka thonë lërani, nga se gishti i tij për mua është më i rëndësishëm se 10.000 ushtar për forcim me ardha. Na do një që kur e qen gishtin, është sikur se 10 tjerë që bojnë armë. Luftë. Apo? Kësi njerëz nuk duhet apo? Po duhet la shumë apo. Andaj çu ti ku je? Këtu edhe thekson këtë tim. Bëhu me të vërtet imam i asaj që e ke marrë përsipër. Ka se imam din nuk ka vetëm të dishëm. Ti ke shumë, për shembull, Ibrahim al-Adham, nuk ka qenë dietar, s'ka mendime të fikut, s'ka qendrime të caktuara. Ka qenë imam në ibadat, imam fi zuhdi kanë thonë apo. Malik ibn Dinar s'ka qenë alim. Ai për ne është alim, po nuk është sikur se Imam Ahmedi, sikur se Euzaiu. Ka qenë imam fi ta'abbud, imam i adhurimit. Kështu ka pas imam këtë çështje. Imam në këtë çështje. Fudhal ibn Iyadi. Fudhal ibn Iyadi nuk ka mendimin fik. Nuk bën pjesë në ihtilaf në fukave, në shumë çështje. Ai ka, normalisht ai dije ka pas. E ka dhënë tefsir të Kuranit, e ka dhënë këtë çështje, po nuk është i llogaritën tek ulemat, sikurse Abu Hanifa rahimullah. Nuk është atje i llogaritën. Po këtë na dim Fudhal ibn Iyadi si alim, po e një alim të adhurimit. Përderisa na skem libra të Fudhal ibn Iyadi në tefsir, në fikë kështu më radh, edhe të rrollen mendimet e tij madje në aspektin shkencor apo. Pa i thekson këtë tim, bënu imam i kësaj çështje, bënu imam kësaj çështje. Mbi këtë bazë ndërtoi këtë çështje. Mbi bazën e njohjes së natyrës njerëzore dhe respektimit të aftësive individuale. Na shpeshherë kacafytemi këtë tim që mund të jetë pasuri për neve, që ky s'bën kështu, që ky s'bën kështu. Ky ato që po e bën, apo e bën mirë. Elhamdulillah, gjëja ti vetë në diçka bën e mirë sikur që po bën mirë. Elhamdulillah ç'është bën. Ama mos kurzon që ja më bëu si ti mirë, ja s'pranohet kurrë çka bën ai mirë. Qase kjo është zullum. Kështu nuk plotësohet, kështu nuk pasurohet Islami kurr. Kemi pas Khalid ibn Walid sukon e Buhariera apo. Ngishta numëron pak shumë, madje shumë pak hadithe që i ka transmetuar Khalid ibn Walid apo. Mu që më thonë dikush Halidit radiallahu anhu, që është të së marrë hadithe pejgamber sa me hub, të sahabia, të ka ndërua Allah me ngua dithet, e të s'ke ngua dithe, qa kështë e bo me deke Buhariera, ka dalë Allah se zese e Buhariera. Lame se ka e Buhariera, ka kjo Buhariera konverto, a pe bojnë e mirë që të punë ku jem përsaktuane, po, ja ti e knaqe, po alhamdulillah, apo të vim punë em që pe kryene, po na vim shumë, po qaqe, alhamdulillah, që ti punën tonë krye dikun tjetër, ti një boshllëk tonë mbyllë që duhet. Dhe kjo është ajo që ne plotësohemi dhe duhemi, respektojmë gjyrimet e njëri tjetrit në hijen e një kuptimi të caktuar që është fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në kjo ka të bëjë me
bazën e tretë, të respektimit të natyrës njerëzore dhe të aftësive individuale që çdo kush për ne mund t'i ketë. Andaj pejta është i mund të fillosh që të kërkosh, të hulumtosh në aftësitë e tua që i ke aftën. Sa ka shkolla apo ka eksperta, komisione që i dërgojnë me shiku ky fëmijë çfarë aftësish ka, apo që ta përgatitin që nesër të vihet me këtë çështje apo. Andaj kanë bua edhe në futboll, shkojnë në shkollë me shiku ky pas ka talent, merre kët. Apo me jarë marrën apo. A një talentin tënd ti mbrana vetes tona, po jo për futboll, as për fizikë, për kimi, por për adhurim të Allahut azh. Talent, subhanallahu, shikoj sa bukur tingëllon, talent në shërbim të fesë Allahut azh. Ekstremal suksesi ka profesor doktor namaznate. Këtu s'ka nik as një akademi shkencore kështu në botë s'ka nik kështu apo. Po kjo është akademia e selefit apo. Ata kanë pasur këto profile apo. Këto shkolla ne kemi mshël, fatkeqësisht apo. Apo na skemi as shkollë fillore për namaznat apo. Fatkeqësisht e selefi kanë pas akademit e këtyre punëve apo. Që na duhet më ngjall, që të shkollohen të fëmia jon, të bëhen tërbije në këto shkolla që të aftësohen edhe në këto mjeshtri të adhurimit të Allahu xhallahu ala që janë shumë më rëndësishme në ndërtimin e asaj që ne dëshirojmë me ndërtuar. Kam betë edhe baza e tretë që ta kaloj me shpejtësi për shkak se kam folur për ta pak më herët. Baza e tretë nëse ndërtohet metodologjia e Ahlus Sunnetit të ndruar në pastrimin e zemrës është kujdesi i veçantë për përmirësimin e akides dhe besimit atë. Nga se nuk paramendohet zemra e pastër me akide të shëmnuar, që paramendohet kështu. Andaj është bazë, akidja e pastër është bazë me që ndërtohet metodologjia e Ahlus Sunnetit. Allahu xhalla xhelaluhu thot: "Wa waylun lil mushrikin alladhina la yu'tuna az-zaka wa hum bil akhirati hum kafirun." Fusilat ajeti 6, ajeti 7. Allahu thot mirë për mushrikët. Mirë për mushrikët, paganët, idhujtarët. Ata të cilët nuk e japin zakatin. Qysh paganët si japin zakat? Jo zakatin e para ata, po zakatin e besimit. Kërkohet zemra me dhënë zakat, pranum tek Allahu xhallahu ala. Kjo është e kërkuar. Këta këtë zakat nuk e japin. Nuk e japin hapësirën, ose kjo zemër apo do të më dhon zakatin me do hapësirë caktuar për besimin në Allahu xhallahu ala. E ata këtë nuk e bëjnë ata. Prandaj përmirësimi i besimit në Allahu xhallahu ala dhe përmirësimi i cilësisë të imanit ton është bazë e rëndësishme me cilën ndërtohet pastrimi i zemrës apo. Nuk paramendohet për shembull njëri mashallah apo zemrën e pastër edhe sillet rreth tyrbeve apo. Edhe varreza apo. Kjo s'paramendohet kështu vëllai. Nuk paramendohet kjo punë. Nuk paramendohet njëri për shembull ta ka zemrën e pastër ndërsa nuk i din obligime që i ka ndaj Allahu xhallahu ala në tauhidin uluhiyya. Pra ne shikoj si shkojmë në mënyrë të balansuar. Paralelisht e pastrojmë zemrën, por e ndërtojmë mbi besimin e pastër në Allahun xhallahu ala që e kemi. Dhe kjo bazë është një bazë që ka nevojë për të edhe më shumë ditet, por dua t'i dhoj fond me një shërim të rëndësishëm apo. Ne shpesh herë domethënë kur përmendim çështën këtë akiden ose tauhidin, kena problem me përgjithësime, të cilat janë të kushzuara me detajizim. A kuptove? Për shembull, i thonë muslimanit, a është më rëndësi me thirrën tauhid, që nuk është, që s'tu bile kush nuk thirr, nuk është për Ahlus Sunnet, mirë. I themi këtij muslimane, çdo kujt për unë ja u bëj këtë projekt. Ma jap projektin një vjeçar për të thirrë muslimanët e Shqipërisë në tauhid. Në çka do të më thirrë? A din me përcaktu një vjet? Muhamedi s.a.s. ka pas 23 vjet. Projektin e qartë në çka më thirrë? Na jena pasues të Muhamedi s.a.s. Na jena në sunnet. Apo e po na që jem sunnet, a kena për një vjet, s'tash për 23 muaj, jo për gjysmën e kësaj periudhe 12 muaj, se në çka duhet me ditë që ta musliman, familja jam, çka duhet me ditë nga tauhidi apo.
Po duhet me ditë mësë me bo shirk. Masani? Qka masani? Qka shirk? Andaj sa ma tepër e detajzojmë. Për këtë arsye, për ta përmirësu këtë keqkuptim, Muhammed ibn Abdulwahhab e ka shkruar librin Kitabut Tauhid. E ka detajzuar detajisht. Detajisht e ka detajzuar. Çdo kaptin e tij është detaj i asaj që Allahu thotë mos bëni shirk kaptin. Wala tushriku. E ka detajzuar. Prandaj përmirësimi i akidës apo nuk është thash në vija të trashat për Jesume, po në kupton investimin e besimtarit në çdo njësi të vogël apo të madhe, të kësaj tërësie të madhe që quhet akida. Andaj sa më e fuqishme është kjo bazë, më stabile është metodologjia me cilën ne ndërtojmë pastrimin e zemrës tonë. Këto janë tri thash bazat mbi sa ndërtohet metodologjia e ehli sunnetit në pastrimin e zemrës. Tash mbet që të flasim për metodologjinë vetë aftën. Nëse folëm për rëndësinë, folëm për bazat, dhe tash e bëjmë një pushim të shkurtër dhe vazhdojmë inshallah. Besoj që keni sabër dhe të vazhdojmë me tutje inshallah, Allah ju shpërblet. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi sallam.